Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ardi Gjebrea krushim me Sabianin, Jori dhe Kesi drejt fejesës. Ardi Gjebrea mësohet të do të lidh krushim me Sabianin, duket se Jori, djali i Arditit, ka rënë në dashuri me Kesi Medinin, vajzën e Sabianit. Mësohet se lidhja është intensifikuar dhe çifti ka bërë gjërat familjare, ku mos e duket po mendojnë dhe për martesë. Kesi më tepër u bë i njohur si banore e shtëpisë Big Brother VIP Albania 2, përsa i përket Jonin Gjebreas. Edhe ky ka patur disa lidhje që mund të konsiderohen serioze, por të pafata. Një ndër to ishte fejesa me vajzën e një biznesmeni shqiptar, lidhje kjo e cila përfundoi për arsye të paqarta. Joni ka pak kohë që është kthyer nga Amerika ku jetonte. Pritet që shumë shpejt çifti i ri të zyrtarizojnë lidhjen në fejes dhe Sabiani të lidh krushqim me Ardi Gjebrean. E pos nga nga regjë tjetër, vetë ti urojmë jetë të lumtur çiftit me njëri tjetrin. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet e tjera.